Dhe tjera doli fituese në zgjedhjet e së djeles parlamentare që u zhvilluan atje. Në lidhje të drejt për drejt prej Romës e kemi gazetarin Fation Softa. Fation, përshëndetje, faleminderit shumë që je bashkë me ne. Përshëndetje dhe kënaqësi të jem në televizionin tuaj. Faleminderit shumë, Fation, mund të na sjellësh pak detaje informacione më shumë në lidhje me kandidatën për kryeministre të Italisë. Së pari, Italia bëri një ndryshim të madh, sepse qytetarët italian arritën me vot të bëjnë ndryshimin nga e majtën të djath, dhe e djatha ka një fitore absolute, sepse ka marrë shumicën e votave, si në parlament ashtu dhe në senat. Madje jo vetëm në senat dhe në parlament, por njëkohësisht në Sicilia, që është një nga regionet më të mëdha të Italisë, ka pasur njëkohësisht dhe zgjedhje regionale ose zgjedhjet lokale, dhe fitoria ka qenë përsëri e fortë e të djathës e partisë së Berlusconit, pra një fitore e partisë së Berlusconit. Pra ka një ndryshim nga e majta ka kaluar e djathës. Fitoria e Melonit është një fitore e merituar, edhe pse ajo ka bërë hapat më dhe gjigant për sa i përket rritjes saj politike. Një parti e cila në zgjedhjet e fundit ka qenë 2.7%, arrit marrë 26% të votave të italianëve. Një rritje. Dhe në këtë pik i ndëruar, a mund na shpjegoni se çka shkaktoi pra këtë rritje të menjëhershme ose ta quajmë ashtu pra një rritje të konsiderueshme të përqindjes dhe në këtë rast fitores së Melonit? Cilit ishin faktorët që e sollën atë pra si pretendente kryesore për ta marrë postën e kryeministrit? Së pari, para fushatës dhe tani që ishin votimet, u krijua një koalicion i qendrës së djathtë, ku përfshihej partia e Fratelli d'Italia, partia e Berlusconit dhe Lega Nord. Këta ishin tre partit kryesore. Në ndryshim nga partia Fratelli d'Italia të Melonit, Meloni ka qenë gjithmonë opozitare, nuk ka pranuar kur që tjetë pjesë e qeverisë, ndërsa Lega Nord ka pasur mundësi dhe partit të tjera të cilët e dëmtuan një farë mënyre edhe në rezultatin që mori, sepse ka qenë pjesë e qeverisë Draghi, sigurisht në nivelin e sekretarëve të shtetit, sekretarëve në nivelin nën sekretarëve. Kështu që ka qenë me personat me 17 nën sekretarë. Dhe kjo ishte edhe një nga arsyet që partia e Lega Nord pati një rënje, pra Salvini, dhe pati ngritje Meloni, e cila nuk u përfshi në asnjë rast në qeverisë, përkundër se ka pasur një rol opozitar. Nësa partia e Lega Nord, jo vetëm që ishte pjesë e qeverisë, por arriti që të mbështesë qeverinë Draghi, duke i dhënë asaj të vot, jo vetëm vot, por një mbështetje absolute lidhur edhe me masat shtrënguese gjatë kohës Covidit, ku shumë italianë ishin rezistentë, nuk i donin këto masa me radhë. Dhe kjo është... Fation, të lutem, se kemi pak kohën shumë të limituar për këtë bisedë. Çka do thotë ky orientim tash i të gjatëve të drejtimit të Italisë? Marr parasysh zhvillime çfarë kemi në Evropë aktualisht, luftën në Ukrainë, por është përfolur shumë edhe për drejtat e komuniteteve, përfshirë edhe komunitetin LGBTI. Së pari, ndryshimet do të jenë duke i dhënë një politikë më patriotike, një politikë më nacionale, duke forcuar më shumë ekonominë italiane. E dyta, janë akuzuar shumë nga faktori ndërkombëtar, sidomos edhe nga presidenti i Këshillit të Evropës, të cilët përmendin fashizmin, duke i thënë Melonit që keni pasur dhe prirje fashiste. Por gjitha këto kanë ardhur si rëdhoja saj që po vjen një klime, një frymë e djathtë, po vjen një ndryshim i forcave të djathta, dhe kjo gjë sigurisht do të prish këtë lloj ekuilibrash, po themi edhe në Parlamentin Evropian, sepse aty janë të paktën në grupimi italianëve që përbën sot qeverinë, që do jetë në qeverinë e sotme, është grupimi më i madh i europarlamentarëve. Pra atje janë ulur të gjithë ato europarlamentarë të këtij grupimi që përfshin grupimin e konservatorëve, grupimin e liberalëve dhe grupimin e forcave të tjera të djathta. Dhe zonë Softa, këtu duhet të ndalem. E cili do të jetë në fakt edhe politika e jashtme Italisë me Melonin në krye? Cila do të jenë ato ndryshime që ju do të vëni theksin? Patjetër që do të ketë ndryshime,
por ndryshimet nuk do të jenë ndryshimet radikale, por të jenë ndryshimet në raportin me të drejtat që vetë qytetarët italianë dhe vetë ekonomia italiane ka nevojë për më shumë respekt. Sepse kontributi që ka dhënë Italia dhe vazhdon të japi për Bashkimin Evropian është ndër vendet që japin një kontribut jashtëzakonshëm. Nuk do të ndryshojë kurrë raporti me NATO, nuk do të ndryshojë raporti me Shtetet Bashkuara të Amerikës, me aleatët tradicionalë të Euroatlantikut. Meloni ka folur dhe ka thënë që ne do ta mbështesim luftën në Ukrainë, Ukraina në luftën e saj të drejtë përballë Rusisë, pra në këtë drejtime nuk do të ketë ndryshime apo luhatë të mëdha, por do jetë në raport me disa të drejta për sa i përket forcës dhe ngritjes së ekonomisë italiane. Dhe patjetër dhe raporti i reciprocitetit marrëdhënieve edhe me vende të tjera, të cilët nuk mund të shkojnë duke e parajgjuar një qeverisje, sepse është një qeverisje demokratike, vjen nga një votë i lirë dhe është vullneti italianëve patjetër në këtë drejtim. Fation, shumë të faleminderit për gjithë këto përgjigje në pyetjet që neve kishim për juve për të kuptuar më shumë lidhje me drejtimin e ri që po merr tash Italia me një qeveri të re të prirë prej Melonit. Shumë të faleminderit. Faleminderit juve. Dhe vullnet me këtë